podoje vam më atraktive se asnjëherë, e gjithë kjo falë qendrës tregtare Park Plaza. E cila i ka dhënë pamje tjetër qytetit duke pasuruar me brende dhe ambient të përsosur. Nga gjelbërimi, i cili nuk ishte si të mungonte, gastronomia, dyqanet me brende vendore dhe internacionale e lojrat argëtuese. Të gjitha janë përmbledhur në një pikë e cila çdo ditë mbledh mijëra qytetarë nga Podujeva dhe rrethina. Park Plaza është qendra e cila në vete ka elementet kryesore për të qenë përmbushëse për qytetarët. Rehatia, siguria, modernia dhe e bukura në një vend. U hap para 3 vitesh e deri tani është kthyer në lokacionin e preferuar të qytetarëve. Me investime të vazhdueshme, si dhe një pikë e cila ofron të gjitha shërbimet. Se nga fillime, do të thonë, ka pas ndryshime, kemi hap me një pjesë të lokaleve, nuk ka qenë e kompletume gjitha, po tani më është nga fundi. Jemi mundu që nga gjitha brendet, nga gjitha shërbimet, mi pas prezent në qendër, duke fillu nga shtëpiaket, marketi, gastronomia, sport, argëtim, më thonë, i plotësëm të gjitha nevojat edhe kërkesat e tregut ose të qytetit të Podujevës edhe të rrethinës. Park Plaza ka bo një impact, një tjerë zakonshëm në qytet. Si që dini, do me thonë, në rajon Podujevës nuk ka diçka të ngjashme, një qendër tregtare të përmasave të tila me shërbime të lloj-llojshme që ne i ofrojmë këto, do të thonë ka qenë një mungesë, edhe këtë e kemi plotësuar ne, do të thonë tash bën edhe 3 vite. Mendoj si kemi bërë një përshtypje shumë të mirë të ata, edhe kemi vizitor të shumë, cilët janë lojal, edhe vinë për çdo ditë, vinë për gjitha nevojat e tyre. Do të thonë më është vetëm pjesë e komunitetit të Podujevës, edhe tani më është pjesë e qytetit Podujevës. Investimi në këtë qendër arrin shifra të larta dhe duhet shumë guxim që për zgjedhja të jetë një qytet i vogël si Podujeva. Uza, investimi është bukur i madh. Investimi është bukur i madh, por dëshira, vullneti për të bërë diçka për qytetin, i te i kalon këta. Tash, është vështirë, sidomos me morë guximin edhe me bërë diçka në një qytet si kur Podujeva. Ju si që dini, ka shumë biznismen të sukseshëm në Kosovë që janë me priore për i Podujevës, për shumë pak kanë morë guxim me bërë diçka në për masa tila në Podujevë. Një prej familjeve cilët e kanë bërë këtë, vullneti tyre, dëshira për me bërë diçka për qytetin i ka te i kalu këta. Si vjetë sezona ka qenë perfekt, dhe thonë, posaçërisht në sektorin e gastronomisë. Do të thonë, njerëzve ju pëlqen, njerëzit e dashurojnë me ardhë mramje edhe me qenë si një pikë takim Park Plaza. Do të thonë, gastronomia për çdo natë ka qenë, do të thonë, nuk ka vende të lira as në parking, as në më ul atje. Do të thonë, njerëzit përveç që vinë për shkak të shërbimeve, për shkak të ushqimit të mirë, për shkak lloj-llojshmërisë bizneseve atje, vinë edhe si pikë takim. Park Plaza nuk mbaron me kaq. Planet për të ardhmen janë gjigante dhe te i kalojnë imaginatën. Qëllimi nuk është vetëm të ratojmë dugojat, vetëm të lëshojmë me qëra. Nuk është kjo qëllimi i Park Plaza. Këto të kishën ndasht nevojë, kishën bëhë qysh në vitin e parë. Qëllimi është me qenë kjo miksi, kjo tenant miksi, kjo shërbimet e lojlëshmëria me qenë nivel, edhe me qenë mua ajo që ka ju nevojitet qytetare. Më thoni, kemi 2-3 brende tash, cilat i përmeni, dhe dhe thonë është Rosmani, cili është një brend multinacional, i cili ka mu hapë tash së shpejti. E kemi edhe një brend tjetër që i movit, këto për i flasë vetëm kontrata që i movit janë kry,
është edhe Sinsei, që është grupacioni i LTP-së, edhe ajo është multinational, do të thonë, janë me mbi 3000 lokale në botë. Këto janë mos vetëm i kemi përfunduar. Kurse për tjera jemi në bisedime edhe me disa tjera, si tani për tani do t'i moj sekret, për shkak se nuk janë jetësuën dhe marveshet, këto pra i përmenda vetëm që mëvet që janë, kanë përfundu. Edhe qëllimi është pra me pas këtë miksin që njerëzit me ardhë këtu mi krytë të gjitha shërbime. Dhe thonë me pas me i plëcu nevojat e komunitetit në podje. Stacioni autobusave është ndërtu para pak kohësh prej komunës Podijevës. Pritet që të hapet, ka edhe disa teknikalitetet vogla administrative që janë në përfundim, edhe do të hapet së shpejti. Pra si shifet është e nxitur me Park Plaza. Për neve është një mundësi shumë e mirë, pra përveç se do të ketë trafikun ndër urban, do ta ketë edhe ato ndër kombëtar, po ashtu edhe urban. Me thonë, si që dim, Podijeva ka mbi 80 fshatra, do të thonë do të përshëndrohet tani krejt transporti këtu, edhe sigurisht që do të ketë impact pozitiv në qendrën tregtare.